I martuar me tre fëmijë, 58 vjeçari nga Bureli e thotë copë fare, dua një femër tjetër në shtëpi për në krevat. Si që dini tashmë, telefonatat e Aldo Morning Show janë nga më të çuditshmet. Rasti që ka bërë përshtypje ka qenë ai e një 58 vjeçari nga Bureli. Ai quhet Kadri dhe tha se është i martuar me tre fëmijë, por kërkon një grua të dytë për qef. Jam Kadriu nga fshati Duka Gjini Burrelit. Kisha nevojë për një njohje. Kam një grua por dua t'i bëj dy. I dua për qef. Kam tre kalamaj dhe dua edhe një grua tjetër për qef. Bashkëshortja ime është dakord. Un jam 58 vjeç. Un vuaj vetëm për femra. Edhe Berlusconi është 83 vjeç dhe ka disa femra, ka thënë Kadriu. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.